se respekti dhe bashkëtesa fetare është në nivelin më të lartë ndër shqiptar, dëshmi e fort është edhe aktiviteti që e demonstrojnë jetimat e Ballkanit dhe Alil Kastrati. Jena në fshatin Dol, komuna e Gjakovës, Ndrec Dom Gjoni, është 5 antarë. Përshëndetje, Ndrec. Qushje? Mirë, dhe kushte juje, se për përshënë edhe atë, shka këmë fojtë. Shpia të këtë në kullë. Qushje të Ndrec? Me kërë drume. Me drume? Me drume. Zotin të mbëftë juve, gjitha ta që kontribuin për mindimon vartëmit, kushte të nëse përshënë janë shumë katastrofë. Tor në kërkas kemë, që atë fillim si imdo, në ka një mushë të ka pak tash, asë i sen për kërkune që një vetë e këni kërgjallish. Shumë i kemë dëbët, asë nuk i në rrymë, asë uj, një janë shkullët, shumë katastrofë. Ja pik gjithë ka kur mjë ka prish krejt, kush më nëndimu nuk ka, shumë jem dëpt. Unë që 2 vjetë më shku të jo, s'kam dika më shku, s'kim tona për kërka jashtë i priti, se ne t'es kështerë. Ne ka po ndëndima për kush kursan. Tona t'i kërkujna për vetë jam smut, si pik krejt, ja kam probleme në zemër, kjo është i smut për veshkel. S'ti isha, me t'han 5-3.000 kom, ta s'ka muj me shumë shkulla, se s'kim pas më t'it. Zdi që me panë vishë shka kanë muqë shto krejtë, shka përshënjë shtoj këjtë i kinë falme. Gjitha këjtë i kinë të falme, asë e sanë s'ki mujtë për vetë në kejtë. Këjtë i kinë atë falme. Se si më kërkon, një ishë kërka nuk kina. Mëndësi me pasë, ta me drunë, herë shritën, e nuk shritën, drutë jashtë me pënu me për kërdita. Shito dyrë që 5 vjetë që kina marë, edhe halaj kina përshë. Drogë vetëm më posë diqka më hongër edhe vetëm sa me pagu kërdita, vetëm me kërdita. Ku ku më posë shpinë të me gjithë ka të pikë, mëse ishën fëmija nënë, mamë ku dhe të bimë kënë shtratat ujë, zdinë të atje të rëgdolje, vetëm ju kam shkru ju, thash ju lutëm, nëse mundi diqka sërvala, jeta mu ka mërzit, më të ka sotrejtë. Jeta mu ka shkatru, ku si gjisanet në gjithë cukër, asë e sanë, sanë ma fështje nuk eshë. Nuk di, se në bashkëtirë nuk kesh se ku nuk kishe kushtet. Sti që më thonë, kja shpi do këtë që shto forë gjënë të krejtë, është totalisht e shkatrume. Këndi mua ka të legë dhe shatë një mëndzote gjithë mund, juve shka kënë të rëbën e gjithë dhe kush kënë të rëbën, po thash keni ka gjinë në qadra, ka shumë ka dhe të ljullëm, na kem shto, shto, po sdi që më thonë, gati se ma mirë me ne dikun në lanë, në një qadrë, është të qështë. E sa që ne pate, ju arë jetë shka qa? Po, bada unë e për vetët, ka zi drejtë unë më gëzu shumë, se bili moj shpresë, se di shkam një më, bili më qitë kullëm. Sa të kina Leonora Jakupin me neve, kemi pas në derin, më në shëqëru, së karna ka vizitua dhe në selin tonë qendrore, në gjinatës të Suharekës, edhe gatshme me konë në aksion me nevesën. Nevojat janë shumë të mdoja, si do mës për fëmijtë, po aje që është ma rëndësishmë për një nënë, që shta dhe vetë, kulmi mi kry. Kështu që nësë të dinarë mjë njoftu që shpim po dojnë amionisë. Emisionin e të prentës dhe jepim storjen e kësaj familjen, bi gjitha gëzimin se po dohan me shpi të rrit. Pa mirë zotë, kërmë si mund. Une, edhe Leonora, ju përshëndesimi.